Momenti më i mirë i jetës është liria që ka ardhë në Kosovë, po s'janë tu ja ditë kimetin. S'janë tu punu drejt, s'janë tu punu mirë për interesat popullit, po janë vetëm për interesa personale të vetat. Çka janë të shkolluam, s'po kanë kurrfar perspektive këtu, po i duhet me shkua në shtetet jashtë me punua. Atë mund që ka bo, atë shkollim që kanë bo, në vend që me derdh këtu në vend vetin, po duhet me derdh në vend huaj. As penzioni s'u duhet me konë nër 500 euro, se jo rroga. Prej nga jeni njerë? Jemi nga Sveçla. Sveçla. Fshati Sveçel, komuna e Podujevës, po për këtu. Kallxona momentin ma të mirë të jetës. Momenti më i mirë i jetës, po tash a peshe, po më tërhjek ati, momenti më i mirë i jetës liria që ka ardhë në Kosovë, po s'janë tu ja ditë kimetin. Se po thu që s'pja din kimetin? Se s'janë tu punu drejt, s'janë tu punu mirë për interesat popullit, po janë vetëm për interesa personale të vetat. Për popull s'janë tu menua absolutikisht hiç në çfarë gjendje, mas 25 vjet, mas lufte, në çfarë gjendje u ardhë populli. Cili është shqetësimi juaj? Shqetësimi jem është, pa është pikë s'pari, pa punësia që duelen krejt rinia, edhe po dalin njerëzit e shkolluam që na kishin vypt me konë këtu, mjeke, inxhiniere, ku ta di une. Edhe mjekët po thu që e kanë shumë Edhe mjekët, edhe mjekët, ne, ajo dihet, se mjekët e kanë lëshua me të madhe, edhe tjerë çka janë të shkolluam, s'po kanë kurrfar perspektive pa këtu, po i duhet me shkua në shtetet jashtë me punua. Atë mund që ka bo, atë shkollim që kanë bo, në vend që me derdh këtu në vend vetin, po duhet me derdh në vend huaj. Gurbet. Në gurbet. E kjo është katastrofë. Mas kesti që... Sa mendon që ish desh me qenë paga mesatare me bu një jetë normale në vendin tonë? Po s'ka në bazë të çmimeve nër 500 euro, as penzioni s'u duhet me konë nër 500 euro, se jo rroga që jepin kontribute e paguajnë. Sot as s'ka sigurim, mere me men, unë jam që kom punu në minierë. Të të pyet kesh. Kom punu në minierë, edhe sot minatorët tonë nuk kanë sigurim. 25 vjet, mas lufte, minatorët tonë nuk kanë sigurim, nuk kanë paga, nuk kanë kushte t'jetës. Qysh do me punua në dhe për zgjalli që hjen, kur s'ka kushte. Ti kur ke punu, si, sa ka qenë e vështirë për ty? Po u kon... Sa je pagu? Vërtetën, nuk jenë konë pagesat e liga. Nuk mundëm me thonë që jenë konë në atë kohë, nuk jenë konë asi. Edhe shumë më të mira jenë konë kushtet për minator, për punëtor, po menoj për trepqes, për miniera, shumë më të mira jenë konë kushtet në qatë kohë, se sot që i kanë mas 25 vjete. Gabimi është që kam ndërprej faljen e namazit. Ai është gabimi më i madh. Falja e namazit është afrim te Zoti, normal. Para se me u falë, si ka qenë jeta jote? Kur e kam fillu, domethënë, jo shumë e mirë, normal. Pastaj kur fillove me u fal? Krejt ndryshe, po. Krejt ndryshe? Po, ndryshe. Po tash ka që e pas ke lënë. Tash edhe më ndryshe, se kam ndërprej, po. Cili është gabimi një që e ke bu, që ke ra pishman? Bërë gabimi. Njerëzit jemi të gabushëm. Gabimi është që kam ndërprej faljen e namazit. Ai është gabimi më i madh. Ke ndërprej pse ke ndërprej faljen e namazit? Se di. S'kam. Se nuk ke pas një arsye. A nuk e ke pas ndoshta shok të rrethen? Ndoshta për ata, tash s'kam arsye normal. Sa kohë e ke ndërprej faljen e namazit? I ka pas 6 vite, që është. Që kam ndërprej. Cilën moshë pate fillu me u fal? Ë Diku 20 vjeç, u kon. 20 vjeç. Ndoshta më herët, më herët. Çka do të thotë për ty falja e namazit? Falja e namazit është afrim te Zoti, normal. A mendon prapë me ja nis me u fal? S'pja nis prapë? Shpresoj, shpresoj që po. E pse s'ja ke nis, masi ke ra pishman deri tash? Cilat janë arsyet? Po, se di që më thonë. Si nuk e sheh veten përgatitun me nejt gati apo qysh? Për atë arsye, po. Po dhe. Tëre, njeri kur dënë gjen kohë. Në punë, punë, po. Duhet me pendu, po. E shtron sexhaden edhe falet. Duhet me pendu, po. Me fillu. Po, ky është gabimi jot? Ma i madh, po. Ma i madh. E pranoj, po. E pranoj. E pishman, a jeni për diçka pishman? Për pishman për jetë. Se, s'di që me thonë. Çka do të thotë për juve feja, tash, masi veç e çalëm këtë muhabet. Feja është... Ka gabim jot ma i Po, e rëndësishme shumë. Ndoshta jo veç për mu, për shumë, për shumë njerëz. Para se me u falë, si ka qenë jeta jote? A ka ndiku falja jote namazi në jetë? Kur e kam fillu, domethonë? Para se me fillu, Para se me fillu, po. Jo, shumë e mirë, normal. Pastaj kur fillove me u falë? Krejt ndryshe, po. Krejt ndryshe? Po, ndryshe. Po tash ka që e paske lon. Tash edhe më ndryshe, që e kam ndërpre, po. Po, ja, ja fillon prapë. Po, shpresoj që... A je zhgënjy najherë n'jetë, qoftë nga shokët, nga... Tash, a je martu? Po. Jo s'jam. Jo s'jam. Jo s'jam. A je zhgënjy prej dashnisë? Pak, jo shumë. Pak, jo shumë. A ke qenë lidhje? Jo, Ma herët? asnjëherë. Asnjëherë. Jo. Si je si person, si tip? Si tip? Po, çfarë ça të mungon ty te një femër? Çka ke qef me pas ajo? Që me kon lidhje me ty? Me kon lidhje me mue. Veç me kon me pas mendimet e njëjta, edhe në kështu. Edhe Po. Faleminderit shumë që ti komenton. Faleminderit shumë.